Në bugjetin e vitit në vazhdim 2024, Këshilli Bashkisë së Malesisë së Madhe miratoi 1 milion euro për ndërtimin e stadiumit së bashku me një kompleks sportiv. Kjo për faktin se Malesia Madhe nuk ka një terren të mirëfillt sportiv për ekipin e futbollit veleçiku dhe sportet e tjera. Faktikisht ka shumë vite që aprovohen fonde për ndërtimin e stadiumit në Malesisë së Madhe, por ato nuk janë investuar për shkaqe nga më të ndryshmet siç ka qenë pengesë, pronësia e tokës apo mos angazhimi I Federatës Shqiptare të Futbollit për të kontribuar në këtë drejtim. Por kse radhe, kryebashkiaku Tonin Marinaj shfaqi besimin se federata do t'i bashkohet këti investimi e po kështu edhe Ministri Arsimit e Sporteve. Objektivi kryesor është një stadium që kuptohet që dënë shumë lek, por që gjithsesi me këte shumë të pakten fillon. Dhe ne këna marë kontakt edhe me federatën, vëllata do I bashkohen kësaj nisem ose I venim dhe kuptohet që ka edhe fondet ministris ku në nëthire që do apen ashtë krejtësisht normale që do kërkojmë ose do aplikojmë për një fond dhe për fushën e bajs apo fushën e razëm që normale dhe ja dënë që është pronë e bashkis një regullim që tjetë në kushtet e duhna për të bënë stërvitje ekipe në shpe, që dikur kanë bënë ekipe të kategorisë superiore, si që kanë Zaznia e Lezhë. Nëse do të kthehesh vendimeve që janë marrë në të shkuarën, normalisht stadiumi në Koplik duhet të kishte përfunduar me kohë, por kjo nuk u arrit pasi fillimisht toka caktuar në Mehaj u pretendua më vonë si pronë private dhe nisën kështu zvarritjet nga njëri vit në tjetrin deri në ditët e sotme. Gjithashtu Federata Shqiptare e Futbollit nuk ka treguar ndonjë interes të dukshëm që të kontribuonte financiarisht për ndërtimin e një stadiumi në Malesisë së Madhe. Edhe pak muaj më parë, ndërsa presidenti I kësaj federate Armando Duka premtoi në Shkodër dhe në Puk për ndërtimin e disa terreneve sportive, sa I përket Malesisë së Madhe, asgjë e përmendi. Por duket se ka reflektuar në këtë drejtim, ndaj dhe drejtuesit e bashkisë besojnë se kësaj radhe ndihma nga federata nuk do të mungojë për ndërtimin e stadiumit.